Motra shifsha. Ora jote, moj të motra boka jote, ti më kushina di, jote ka punu, 50 kanë boga punu figa. atë punë, janë 50 prostituta dhe boga ka hëngër figa. Ela lek. S'ke dit kanë Ha, ardhur mutin, ha, plaku mutin. italian ka thënë mirë Ajde, mëngjesi, ma ke mutin, thënë ma mutin, 50 boga qifsha figa. deri. Ika, Vetëm ika, Klajdi, se bëthen s'kam pjell. nerva ma mu shumë këtë Bëthen të pjell ta shkërdin. shifsha A naçe, e motrën këtë pa mirë qira, pjell ta marti me shifsha. naçe, e këvar Ty shkojnë dëshirë. pordhat, shkojnë pordhat pa Ma, ma kontroll. hangë Se ka shimutin ik të marmita tonë, ju që po bëthës ta shani. shifsha Thonë jam edhe rratën ta moderatorë të shifsha të të pjell. Klajdi, ju Lori, shkërdhej ta motrën. Ka zemër. ik marmita Tani ju bëthës, ju ta djeg bllokoj. ma Ja ta lër djeg A dini djoli. si ju gomina. bllokoj? Ti nuk e gomin A dini si bëthën ju bllokoj? shisha. Bllokoj Atë o Ela, botën dalin si rap. pordhat pa Ha. kontroll se s'ke Më marmit do në shkërdhej. rryma, të ale shifsha mam ropt e shimu, janë prostitut. tonë të që janë A bllako ti Klajdi. shifsha ropt ela E, prostituta. po ti qifsha Ish nonën femra plotën e kur ke ti Valgjekës, dhifsha Valgjeka plotës pas në dritë, gojë, e pas ti trame, bofshe i e mut pas plotës tana atje ku tone është, që të ka nxjerr një aty një, ta një psikopat shifsha si ti. motet ka përdor Psikopat, prostitut, o si ka psikopat shkardhyt mutit, tan ropt o e shtëpisë, psikopat 10 mutit, vjet o ka majt psikopat prostitut. mutit, Ta o shifsha psikopat familjen mutit. ta shifsha. O A e psikopat prostitut mutit, psikopat, më llegojnë se vendos jon këto tash. Ha mot aty të vendos, ti vendos pidhin e Pa, pa, motrës unë unë tonë dhe vendosi këto. E, më llegojnë aty Shi klëshkurve. familjen ta shi, ta shi Më rrot. llegojnë, më llegojnë. Më Shi llegojnë, motra, po më llegojnë, qifsha rop. Qifsha rop, qifsha nonën plak. Po Ha, keni noti se ke Qifsha nonën plak, qifsha rop. Ti do të bësh prostitutë, ti do të bësh prostituta jeme, ti do të qesh, ti do të qesh mbyll për mua, ti do të qesh Quanta mbyll. po ka fi Do të shkosh me punu në Itali Po për se mua, do la fare, veti po se do prostituta fare. e la Kristelës. rop të shtëpisë, na ke marr fytyrën, na ke marr. E ka motër Maj shkërdhi, e ka prostitutë motër rop shkërdhi. shime E ka mutit. kurv. Ta E ka shifsha kurv, shi shi rratën çfarë ta bëjnë të shty. Tak ta bllokoj zonën ti do të bësh kurva e la Kristelës. E rrio, ta E, shi- kurva e la Kristelës do të bësh ti, prostituta e A la do- Kristelës, Lamenti, kurva e la Kristelës. Qifsha roke, ika Klajdi, ika. Se po më tolla me te. Po Djeg ke oj ke ka- prostitut, djeg po ke ke ka prostituta rrot Valgjekës. kare, mor krejt, po ke ke ka rrot. Prostituta 50 boka O, fika. ti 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 nuk jam prostitut. Ta Jo, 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 boka- jo, unë jam tëtore. Ty do të bëj prostitutën tame. Ne bjerë dhe motrat e qa ke, pa i ke Quanta prostituta eme, Lamenti do të bëj Qifsha- prostituta Ela Kristelës. Quanta Qifsha, boka roke, fika. Ika, ika, ciao Klajdi, Po ciao. keme ikte se s'mundesh ti më se je prostitut. Ti je prostitut, ta O, shifsha Lament, po motra, jeta- 10 vjet ke jeta punu prek- prostitut. Jeta e pra kesh o Lament rop të O motrës. po sha Nga- zotin o klajt. Ai djali që jam të e përmendur në ka vdek, pas tramet, pas dritë se ka qenë katolik. E ka pas prostitut 10 vjet në Itali, pa shaj këtë natë. O zot mos Mia mos e qofsha në qose po rrej. E ka pas prostitut Jo, pa ma sha mos ja zotin. shi- Kjo është Mos ja kjo shi rop të femër- me... Kjo është e vetmja femër në TikTok. Kjo është e vetmja femër në TikTok Ma që si mbyll ka dalë një mikrofonin prej gjë. poshtë kurva. Tu ma mbyll mikrofonin prej poshtë. Ata shifsha kurva Nuk le me fol majet. ti shifsha motrat e la. Mbyll mikrofonin prej poshtë, se djeni nadi. S'kam ç'a me të bëne, Se vetë e ke bë historinë. Vetë ke dal prostitut A pak. nuk kam bën ai kurv. Mos ma mbyll mikrofonin. Një sekond pak se ka ardhur kjo. Një sekond mos fol pak o Lament. O Klajdi, Ha, qa bën si e? mirë. O Lament, Ha bej. Ha. në Fala radhë të brek. parë, Fala në brek radhë- mute, fala edhe ti, se edhe ti ke në me radhë të parë mos më thuaj Radhë të parë ta mua shi hem familjen, e ti shi motrat, e ta Dëgjoj një shi sekond. kafshën më të egër E që e di keni pse më lushë shan, lepuri, e di, me e vrap di pse lep, po me më vrap shan, lone se na e di sheu pse po lepri. më Ta shan, shi e di rratën, pse ta po shi më edhe ti shan, me fol me mu. sepse Po the ta për Ela shifsha motrën me Kristelën, pillime, kurse si ke ti brek me erdha mu për ta të thënë që shifsha, motra brek me mu ti jote shifsha. ka qenë Brek me mu ti ke ta prostitute në shifsha Milano, motrën pill, motra edhe ti me jote fol me ka mu. qenë A a more a prostitute në more lën Milano, bashki ta se shifsha kanë familjen punuar para se me fol me çupnat mu. A e more lën bashki. fjerit, motra Ti jote shifsha këtë rëp të prostitute në shtëpisë se po ta shi Milano. brek mutën e Çunat motrës, e brek me fjerit mut ta kanë tanga punu veç e keni zanë, e motrën, keni ta zakon e kanë veshni punu tanga. Brek motrën, ta kanë palame se punu keni rruta shtrit motrën, dit e ta shi kanë bëthën punu gojë se po ta motrën, shi ta familjen po kanë ta shi. punu motrën, ja Gjykse heq po Ela ta shi Kristelës, motrën. La ti Hajde ja Ela heq Ela Kristela ta Kristelës shifsha se ty ta kanë prostitutën e punu motrës. motrën, të Hajde se kanë mini bë qirë kurvat bash. motrën mu në Hajde se pith. ta shi motrën ish Ta prostituta kanë val. qirë motrën mu në pith, ta kanë qirë Pa mbyll motrën mu në mikrofonin pith. Ela se ti shi Prandaj rëp të thua për Ela Kristelën se ta kanë punu mikrofonin e motrën, çunat e fjerit, Prostituta. ja motrën. Sa E, lek më ka këta bërë djali. pidhi motrës tate? Bravo! Sa lek ka Oke, bërë pidhi oke, motrës tate, edhe unë legen kam ngrënë mutit. buk me pidhin e Oke, motrës tate, legen edhe unë kam mutit. ngrënë buk me pidhin e motrës tate. Sa Bravo! lek ka marrë una pidhi motrës tate. O lali. Bravo, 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 bravo. Qa lej, po kjo psikopat. Por mbrëmë të kërku folje, të thonë hela kështu, hela shu, sonte të shoh prap. Qa kurvet, qa O moshkull i Klajdi, do t'i thuash këtit, do t'i thuash këtit në një gjë apo qa qa halli ka kë? Unë avash e vazhdo të posteti TikTok se të ka mori natë, të ke radhën asë mbrëmë atje. Jo ti më Më ke marrë ti mua inat? Jo ti më Po Jari, po jam jam live në më nuk lodhesh. Jo ti më Ore kja do postosh. Adoleshente dhe gjë jam moderatore këtu mas hani mut me fol këtu për keq Nëse mbrama ke radhën ti. Po ti kush ore, unë? Unë, unë, nëse mbrama do merrem veç me ty do merrem. Se më kanë marrë Me mua. Po, kështu. Mikrofonin se ju shiva motrat, ju marr mor, pasha zotin marr edhe ty krejt para. Mos na ça trapin o lamento, o mo të shirë. O mo të shirë. Mos ma mbyll mikrofonin. O mo të shirë. O mo të Ta shi familjen ty Kristela. Ela Kristela 50 boka figa. Kush është djali? Pa pa, motra jote, motra jote. Ti shita rëp të shtëpisë dhe ty ta. Motra jote, kushërinat e tuja, tana prostituta kanë kanë punu me majt Elën në shplak dorës, Ela Po ta mbyll unë më shok, ta mbyll Ela dhe ti ke. Hekja operatorin, hekja, hekja. A ja tu shoh. Ja, ja, s'ma hek Klajdi mu. Ti Ora, ti moderator si që ti edhe kjo mos e vini të dy. Ja, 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 s'ka për të ma hek Klajdi mu. Se Po ti jeni me të ke dy shkuar moderatorë, tash Ela ka moderatorë. ndaj live kur e kanë Do rrugë rosë ta Klajdi. shi familjen e Era Ti qin atë Kristela. pillin e nësë, do të qiva në bëllë, ta futa dinamitin Puta në bëllë. Vangjekës, Dinamitin bëllë bëllë të do ta mu fusën qi, ta ty. qi Ty do ta fus dinamitin bëllë. Plaku 99 vjeç Ty ka do ta- qi bëllë e Jo, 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 plaku, jo veç djem tri, Ela, për Plaku qef, ka kurse ty do të qin bëllë, Ela, Ela do të bën eksperimente me ty, ty do me të qi me dinamit në bëllë. Ti si Bëllë aty. Mik ma trapik i herë me ta hapi fimje, më dhe do të fus dinamitin Nuk e- në fitel aty edhe me të qi me dinamit në bëllë. Ty. Plop, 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 plop. prostituti, Për prostituta jeme do të bëhesh ti. puta që Ti do të bëhesh prostituta jeme, ti do të bëhesh prostituta jeme. O kurv Pra, po, mutit. kjo ti shifsha. O kurv ka mutit. qi plesh italian, Uj, ta bo, plesh të Elen, plesh të Ela, Plesh të italian. Ela, plesh janë qi motrat e tuja për plesh edhe mi Si me lek Eles. Eles, motra jota e Plesh kanë motrat e italian, ta- tuja, ta kanë qi dhe firak, ta nisë Plesh italian. Motrat, motrën tënde, kështu, Shifsha. firak, ta kanë majt, dhe herë ta kanë majt shkodran, Pa do gjekës, shkodran kurva. edhe firak, qifsha deknin, mas Qifsha. përmenem qifshat motër. Ta qifsha Qifsha motër, ra- mos përmenem, mos përmenem emra, mos përmenem emra, ose mikrofonin. ose nxjerrë nxjerrë fytyrën Përmendi edhe se tregoj kam- se kush je, edhe atëherë më i përmendi. Bolar, më O, kam për gjetë kuku për ty që ka për të ndodhur. Kre, Qa që i ke- kok, ti qin atë atë nonën plak që ke, atë Shqipa- motrën, motrën që të kanë majt prostitut, krejt njëta që ke Po, po, përmend, ma- ti ta kanë majt prostitut motrën. Motra jote ka punu dhe ka Kre, majt Ela a e- Kristelën ndaj. Ela Kristelën Motrën ndaj, edhe unë jam, aty, apo? unë jam tutore, tutore. Edhe Po, ti ta- ti do të bësh prostituta jeme, të kam thënë. Para, plejtë- Prostituta, prostituta Po jeme. mu të prostituta. zamër karë, qa pa i kam une? Ma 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 bllokon mikrofonin. Pa, pa, do ta bllokoj Po, unë. ma Tu bllokon pa i mikrofonin. lyqin Po unë. çak, pa ka edhe ti Gjori, ja ka bllokon. zemër drejt Zotit. Edhe ti ja bllokon kësaj. Ti i bysqir, ti i bysqir, ti të Po, tresh lëre aty, ti, si rrej drejt aty, Zotit, po. me llegojnë, me llegojnë aty se të, Mirë se s'jam me llegojnë aty se, me llegojnë aty se do do Ja, do të prostitut. lidhje, do do të qime dinamit mbëth. në Me mikrofonin. me llegojnë aty mut mut. Qi kurvën tash. Se ko pat ky kulvën, Shara kulvën, ti. kulvën, që qenë ti orë, bysqir, qi ti guanta lepër, ti me kanë burr del me Guanta fytyrë bo- aty, del me Bo, fytyrë me dhe. bën screenshot Tuta- ty edhe me gjetë se kush je. Del me Prostituta fytyrë. Del me fytyrë, del me fytyrë, Si- kurv, kurv mutit, kurv, kurv. Prostituta Vangjekës. Gë, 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 gë. Prostituta Van- Ja, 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 Shifsha ja, mo- ja, ja, nuk është e vërtet, ja, nuk Shifsha është e ko- vërtet. Nuk është e vërtet, nuk Shifsha- është e vërtet. O klish, ta ti ta ta ti mos- ti qin qin atë pillin e nënës Djali tënde. ta- Ti ti qin atë atë nënën fal, tënde, zot- motrën tënde, ato vajzët Fal, e zoti djemtë e djali- tuj. A more vesh, dhe da. Motër shi- Po se përmend djalë sot të djegun benzin, të djegun benzin, Tut, të ja. të tellin nacit, shkrin nacit, mos me të gjeta skoca. Zoti djali- Mos ma përmend djalë se ta shkërroj familjen. Të djegun nacit, shkrin nacit dhe nacit shkri. Që mos me të gjeta skocat kom. Prostitut. A more Ta vesh fal- këtyre shkurve. Me llegojnë qifsharat, me llegojnë Qifsha- qifsha motrën, me llegojnë, me llegojnë këtyre shkurve. Me llegojnë Ta këtyre ka fal- shkurve. Me llegojnë këtyre shkurve. Ta ka ta ka. Me llegojnë këtyre shkurve ta qifsha. O, e Klajdi mos e lën me fol për djalën se do t'ja shkërdhej rap. Oj, mos fol për Sha motrën tash. O Lemet, mos fol për çunin dhe Lemet, e të fol Shiva gjëra rap tjera. edhe ty në pjell ti shiva. A, Okej, qavi dhe ty. Motër shi mutit. Faleminderit. Po unë do më saj Këtë dhe me ka ma ti mbyll bukur zanin ti. mikrofonin. Ej, Dhe që- mos e lën me me shoh atë çunin o te. Ti Ma- po Shavi dhe ti ty po o se Klajdi, ta ma shu sa shi djalin e psikopat. prostitut. Ti O qin djalin, prostitut. po djali jem qin nënë mu, nënë Qine, plak, nuk jo, e po zoti ti qin mes s'kam motrën, veta. qin vajzën, Nuk është ta i zoti qin mes gruan, s'kam sa veta. është i 10 vjeç, E të shkërdhej rob kurse Po djalë, mbyll po ti je shijon, prostitut, mbyll po ai- shijon. Kam thënë mbyll do të shijon ty, Cinquanta mbyll kam për boca të shijon ty. Kam thënë Cinquanta ma boca trafik mbyll do ta fosun ty, ma Cinquanta- trafik mbyll do ta mandaj dinamitin për E, fund aty cinquanta- me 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 të hell nirë Ai me e cin- dinamit aty mbyll. He O klish Ela, kyrve. o Ela, një sekond, Ti një, bëhen një pjell për 50 sekond, për një 50 lireta. sekond, një 50 sekond, o lireta Ela, ka një hik. sekond. O Hiqe Lamet, pak boll të shaj, të Ela. bësh ma vetën e Lamet apo ja? Boll shaj, Ai mos e ka bë pak rete zonjë. kërma Ela. Mos shaj ma, mos shaj ma Lamet, po ashtu do të qes jashtë Lamet, atë bë ma betë Lamet. Më thuaj o Klajdi. Prit një sekond, mos e bllokoj edhe se nuk shan ma. Pra Mos mikrofoni baj muhabet. Okej, nuk e ta mbyll kushtu me mikrofonin. Mos shaj ma, mos pash kokën e nanës, babës, mos e përmend djalin e Elës. Vetëm për shëgjaj e turre. Okej, djalin si- djalin nuk ja përmend. Ai e Okej, ti që e merr prit. përgjegjësinë, që ja Prit se dhoma po na jote. vej Po nanën. Prit, prit. pusho mër burr, pusho mër burr, Ajo- se Bal nuk me po ti, të bal, bal dëgjoj me ti dot la më, pere se se ti do nuk iki. nja as di ka erdhe. Pusho Më dhe ti mër gojën se jam burr, të fol se me të Klajdin. njohin Më dhe se motrën të shiva tande, ro. pidhin e Më dhe motrës se ta tate, futa njohin komën ne. gojë ta Mbyllja shiva motrën mikrofonin ty. thit, mbyllja Ti shiva mikrofonin rrafën thit ta shiti. marri. O marri. Ta ma, po kjo Ai e do frika le zot saktë sa i se me punë. kanë trim del me fytyrë. O Mos e zoti bllokoj një im. sekond Pse ke mikrofonin. ke Një frikë? sekond. Pse Ore, e me frika ore, saktë? mos e bllokoj pak mikrofonin, mos shaj o Lamet, mos Dëgjo. shaj Nuk ma. shaj, nuk shaj, Pse nuk dëgjoj del me sekond. fytyrë kjo? Okej, nuk Pa është e shaj. mikrofonin, po ta Shtrime, shpjegoj 100, diçka pse Klajd, nuk del me e fytyrë për kjo? ndryshe, për ndryshe më qet jashtë. Jo, jo, Unë e del me fëmijën nuk fytyrë, e shaj. Lamet, del me Fëmijën nuk e fytyrë shaj dhe ma. shaj e thuj ton këta gjana. O, më dhe, më dhe gojën, më dhe, më dhe, sekond, Jo, jo, jam më të dhe fol me gojën, se nuk Klajdin, del jam me me ty. fytyrë, po ti Jam me, frika ca jam ki. të fol me Klajdin, ma mrapa po flas me ty. Klajd, a më the mos me ja shoh fëmin? Po mos e shaj burr tani, Okej, gjaj okej. sekond. Te- Ata Okej, po shpjegojnë një binem, gjë. po binem, po binem. Fëmin nuk ja Tani, shaj. prit, prit, ti më shajt edhe mua, okej, unë s'po të them, gjë s'po ta kthej. Shaj Jo, prap te, s'ka problem. jo, u s'kisha ka me shku. Kam ta Okej, dy orë okej, pusho, faleminderit, mbyllet nuk ka asnjë mikrofoni gjë. kry sekondin. Ore, Heke okej, një sekond. moderatorat, ma hek mu, heke moderatorin mu, hiq edhe kësaj. Kush don mu sha, vinet shahet tu, pa Po moderator. tani për sha, një sekond. Trego si burri, për sha shani, drejtën, vërtetën më shumë. Ç'a të ka bë Ela ty? Bë ma bet tani. Unë e Elen, Elen e njoh, e njoh me rracë e me kos, unë nuk po rrej, Oh, që jam të ky thonë, s'di fjalët e pidhin e mia, motrës kjo vet, a qi di- 10 vjet E, prostitut, o, qifsha prostituta dekut. val, Ja, shiko Ne çfarë qifsha, flet tani ne Lamet, qatë a shto, je i pa Klajdi. besë Lamet. Ne qatë shto, jo, Mikrofonin, jo, themi vesh Klajdi. mikrofonin, Ata a për djeg- mramit, prit, a prit. djeg e Lëm vërteta. flasin, a the për mramit që Te i ma kam mbyll. lexu këtu O, ato dhe që kam komente thënë se për nuk janë mramit, vërtet sonte ato du me që sha, the du me kërkoj ti falje, shira a the. sonte. Ky Po du me koj ti not shira se sonte, unë- moj. Ne prit prit, ky Po du koj me not se nuk e lash me shoh Sokol Franën. Ore, Po si ta prapë lash nuk me e shoh shira Sokolin pyes që Sokol- Sokolin Po s'ka e e njoh qysh Plak, Jo, edhe jo, jo, Sokol, me Sokolin, Sokolin, se si ke ka të me shoh shënë. Sokolin, si ky ku po ti not me Sokolin. Familjen e Sokolit. Po ti qim qim familjen tonë, sa Sokolin s'na me se Mbyll bënë mikrofonin, pse e mbyll? Ne, A bënë djeg e plan vërteta? burti del pse A s'del me djeg e fytyrë? vërteta Del me se ke fytyrë kanë s'ta mbylli prostituta ma e val- Ore, mikrofonin. nuk të mbyllet Prit goja, tash. re. Del me Pidh, Djeg fytyrë e s'ta mbylli vërteta ma se ke qenë mikrofonin. Pasha prostituta në e val zot s'ta Gjekës, mbylli 10 shoh që vjet në du s'ta Itali e ke mbylli ma qi pidhin mikrofonin. në Torino. Del del O, pa çfarë Klajdi, Torino ma ika. ma Dhjetë vjet ke qi në S'kam Torino. dalë Një sekond, o Lamet. Prit E, plak ka pak me këtë blesë. jama. Një sekond element, mos fol pak, fol pak me këtë vajzën pak tu lart. Se kam me dy gjëra për të sqaruar me kat. Aha. A më gjon element? Po po, të një ai do fol me Prit te. tani sqaroj dy gjëra pak me këtë vajzën sepse jam konflikt me këtë vajzën këtu lart unë. Oho, në konflikt, ha, vazhdo, jepi. Tani sa vite kam që të njoh unë ty? Po qa lidhje ka, re, qa konflikti Sa ka ke ti më, me le qa mua? lidhje ka, bëra i Ore, pyetje, qa më. konflikti ke ti me mua një herë, Ore, ha, po fol. ty sa vjet kemi që njihemi bashkë? Ore, qa konflikti ke ti me mua, re, Po fol. pyes më A sa the, vite jam, kemi jam në konflikt, the, qa konflikti ke me Po, mua? sa vite sa vite kemi që njihemi bashkë ne? O, zoti i madh, ky më çmendi mua. Ore, Oh. qa konflikti ke me mua, re, se nuk u intereson njerëzit sa vite kam unë. Ore, po të bëj një Që pyetje të më njoh e sa sa, vite ke ti që më njeh. sa vite kemi që njihemi bashkë, tash që njihemi si shok. S'kena pas asnjë gjë në dashurie. A, 50 boca figa. Në Torino, O, në zoti, Torino, ore, do t'ja mbyllësh pak plakut ti, italian. se ky O hajna Lamet, atë bëj ignorant flas pak për një minutë o zotin. Lamet. Djeg, Ore, djeg qenge plakën, direkt ignorant, baba ore, minute. qenge Po pse po djeg? shkërhat mashkull, ore. Vete Ti ka qenge zonë se më kush keq ka nga punu buçat, 50 boca ore. figa. Se e ka Direkt baba femra minute. buça lla fezani, po ti Po pse qenge baba minute, o shkërhat Ela? mashkull, o burri Pse dhe. baba Motra minute, jote, ti vete motra e ka jote. vete se ke qenë Unë e kam prostitut. djalin 21 vjeç O ma Klajdi, Se ma qishë. se bllokon, ke në gjë se më ma bllokon shkruaj, i ka unë mikrofonin. nxori Vete kokën pra se thonë nuk se ke merrem qenë me meshkuj prostitut qiqa. 50 boca vjetë figa. martume, marë 50 Kuanta shkurve. boga Ashtu figa pi. ti qifsha rop E pjellën ma të vjet e shkurve, shkardhyn e Italinë të për shkurve. ferra. Na qave trapin Në të për sha. ferra o më tërshime. Pa, pa. Atë A e natë kërkove shkardhyn në për falje Itali. të shanë prap. Po ti ti U s'po të shaj, po o, flas zot, realitetin, pasha Po ti jo zotin ti se s'e po të vëri, shoh. po pse pse të A në është e kam gabu, vërtet si pse e the shi? në, je, A je, është nuk e është e vërtet vërtet si kjo, e po pse the shkardhyn në në për që kam ferra gabu? Torinos, ti shifsha rop Edhe të pjell. kërkoj falje, kërkove Po falje, të pse shi the në motre pa kështu? çfarë falje ti me prostitut mutit. Po ti prostituta jeme do të bësh ti Po se aja jam e fitore. prostitut. Ban veshi si Prostitut e kam prostitut, nxjerr atë me ti motrën qit me tënde një foto. herë, ka Atë me punu ti për qit ata me që ke foto. përmend ti. Ato A me ti tash qit do me të bësh foto edhe si ti kam foto, prostituta jeme, do të kam bëni nejt, si kam nejt familje me ty edhe në shtëpi. prostituta. Kam nejt në shtëpi me ty. Ma qifsha rob, je kora Po ti klesh gurë. qifsha tan gjallë e dekun, nuk po të rrej. Po qifsha gjallë e dekun, e plaken, e baben, e tonë që atë më pragu i derës, ti qifsha. Me plak, e me bab, e me motra, me tonë që ki bërë veç fëmijëve të vegjël, si si shaj. Kujt kur. Ma të lesh kurve. Pa me dha të halë qifsha rob, se s'jam për unë jam, unë jam 22 vjetë e martume. Kur u banë në prostitut ma qifsha rob? Kur u banë në 13 vjeqa, më të shkërdhefsha motrat ku i ke. Qa jeni, qa qallumash pas ka pas ky TikTok, pasha jetën teme. Me, me t'ju me t'ju fut dinamit në bëdh, me t'ju hell në erë, qa llumash pas keni kanë një orë. Qa jeni bëj ju kështu moshkujt kurë, të të ofendu femrat, këtë të shpi, të trillu. Mor muta mutash. Në gjoni këto jam moderatore, do t'ju qirop tanëve, tanëve do t'ju heku. Mor vesh. Do t'ju bllokoj tanëve. Tanëve. Po pse me pranu me ju qifsha motrat ku i keni? Kur unë s'kam kenë, pa keni gjanë kryer. Po si, si po s'kam kenë, unë e kam djalë 21 vjeçor. Koj, koj 22 vjeç jam e martu, mar. E feju me i vjetë, kërë banë unë, pa e keni ftyrë, më kësi të trillime që nxjerrin, rrena që nxjerrin të moshkujt kurva. TikToku, që po s'ka kenë TikToku, veç moshkujt kurva, muaj moshkujt dyshira. Po çfarë Sa thua, njerëz pas s'le kanë me inat. Mos ik prej temës, oj kurv, mos ik prej temës. A je kurva Valgjek? Mas përmenda Mos më mikrofonin, qifsha sa ma- E, o, o Klajdi, nuk do të me përmend njerëz që s'jetojnë më, o Klajdi. Mikrofonin. Amin. Po më lament, po s'përmend E, e thuj më mos lament ta më përmendin burrizat, emrat na të veç i atij kesh thuj për. Po, mos se ta ti përmendin intereson për ty. Zotin. Po jo ti intereson ti mo shok, tani unë e kam shoq që i besa pres E, besë. me gjo, o ti, mos e Të ma thuj mos mbyll ta përmendin mikrofonin atë kjo person kurvë. se është njeri Po që mos nuk jeton përmend më. emra. Pse ma mbyll mikrofonin kjo? Shë duron që shaj, atë nuk na shi me elem, për se kol Qifsha pranë. gjyshin, Po, e, mos ma mbyllin qifsha mikrofonin se detin, as shi, ta s'o kanë qifsha pranën, bobin bëllë as shi. djegën e, pa që ta qifsha Mos- krejt qa ke. Pse përmend njerëz që s'jetojnë më ma Si ma qifsha mbyll detin? mikrofonin? Më të shkërdhefsha familjen. Pse përmend njerëz që Prostitute, s'jetojnë më? prostitute Njerëzit, Torinos. njerëzit, njerëzit dashtën të mi që s'jetojnë më mos i Pa je përmend, ma ta prostitute qifsha. Torinos, se Tonë s'ke ka njerëzit do- gjysha t'i helli vorret e familjes në erë Po t'i nu helli. prostitute Morë klesh kurve se s'kam punë, ty do të bëj Për prostitutën. Zoti kanë Ty do të qit. bëj prostitutën teme. Nxjerrë fytyrën o frika. Tutje, O o- lepor, o mi, o lepor, o lepor, nxjerrë E fytyrën. Tori- Nxjerrë, nxjerrë fytyrën, nxjerrë fytyrën, nxjerrë fytyrën, o lepor, nxjerrë fytyrën, nxjerrë fytyrën shohim. Nxjerrë fytyrën, Kanë majt qifsha prostitutë. motrën. Nxjerrë fytyrën, nxjerrë fytyrën, Hyrë mor klesh kurve, nxjerrë fytyrën. Ti ke shky Nxjerrë rrugë. fytyrën ma ta qifshat plaku Ti e ke ti atë plak kurv. Po s'ka faj as plaka Qifsha se pa- ti je psikopat, ti je me të lilla, ti je me të çunë Të në Tori- spital të marrëve. Në spital Se të marrëve pringo- më qifsha motra Ti ma ku i mbyll ke. mikrofonin. E vërteta. Ja, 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 di me ta mbyll vetëm me Vërteta, dhën se në- bezdi, veç me dhën bezdi, se s'ka Je çfarë kjo ndjeki ma mbyll vërteta. mikrofonin. A mo njerëz që s'jetojnë më ti zot mi përmend. Mos i përmend mo njerëzit që s'jetojnë më qifsha atë Ta, djege- plakën ku e ke. Ta qifsha babën Tu byll. djeg e vërtet. Babën byll ta Vërteta e qifsha. Edhe ty do të qinë byll. Mikrofon. Mos e përmend njerëzit, a di Po, kur do ta lëshej mikrofonin? Mikrofonin përmendi, do ta nuk lëshej vetëm kur ti mos përmendsh më problemin aty. njerëzit dekur dhe djalin tem. A Nuk more e vesh? ke Përmend emra o lament, më burrë po ma Ke vetë problem, me O lament çfarë Klajdi, o o lament. Klajdi, mos përmendin emra se Ti nuk e janë ke njerëz qenë- për t'u përmend ato, e? Nuk e përmendi. Amin. O Klajdi, Okej, nuk nuk e janë përmend njerëz për t'u mikrofonin, përmend. përmend o lament. Amin. Mos ma mbyll mikrofonin. Ti nuk do të përmendsh, po nuk përmend e mua ato vdekurit, e djalin tem e kështu, atëherë Jo, do ta lë si përmend, mikrofonin. nuk i përmend. As një, as ato, as ato. Vetëm do përmendi që ti ke qenë prostitut, Ja, edhe nuk ke jam shky prostitut. bëthën në për rrugët e Nuk jam Torinos. prostitut, qifsha motrë, po kur u bën A unë ke shky prostitut? bëthën rrugët e Torinos? Po ek ma të shkërdhefsha, arab, se s'ka 10 vjet e ke shqip pidhin në për Torino, më i plak kurv. Detyrën sepse maksimumi, ka unë e punuar them në no, rrugën e Ty Milanos. ta qifsha pill që e ke shkro pillin e preferat Italisë. Ti O qifsha të në rëpët e prostitute, shtëpisë, o e ta qifsha prostitute, racën o pill. Unë e prostitute, o prostitut nuk jam. prostitute, o Prostitut nuk kam prostitute, racë, o Nas prostitute, racë nuk o kam mashkull prostitut, e Je, je. qifsha krejt që e ke në pill. Do Kale. kale. Prostitut. E, po, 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 Dhjetë ka më vite të që hundi, pillin Torino. Një Ti gjë. qifsha motrat Gjë, 50 Po boka pika. sa, që Ata sa prostitute Quanta tonë boka pika Italisë. jeti Shiko ta si